principet për një proces shumë të demokratik në kuadër për zgjedhje. Dhe pikërisht vetëvendosi ju akuzon juve, LDK-n dhe partitë e tjera se jeni pra kundër Mërgatës, zonja Gaxheri. Apo i frikësoni Mërgatës sepse kështu po e cilëson vetëvendosi? Po, vetëvendosja përdor gjithçka për aspektin elektoral. Për vete, nuk i vjen keq, nuk i vjen turp për asgjë, përdor gjithçka. Por faktikisht, Lidhja Demokratike e Kosovës tashmë i ka të formuara strukturat e veta në diasporë, në të gjitha shtetet në diasporë dhe po e përsëris në zgjedhjet lokale të fundit, pra po sa i përfunduam, LDK-ja ka dalë subjekti i parë politik nga diaspora. Dhe këtë mund ta shqetësoj zotin Kurti, prandaj ai përdor tash këto gjëra, të cilat janë krejtësisht pa vërteta, të cilat po mundohemi mos të bim në nivelin e tij, megjithatë ai na fut në një farë spiralje të politizimit për gjithçka, të përplasjes për gjithçka, të ndarjeve në çdo aspekt, qoftë as edhe me diasporën, por unë mendoj se diaspora dhe votuesit e LDK-s nuk do të binë grackat e zotit Kurti dhe jam shumë e sigurt që LDK-ja do t'i ketë votat nga diaspora. LDK-ja ka lidhje të fortë me diasporën mbi 4 dekada, kështu që Kurti kot do të mundohet ta bëjë edhe këtë diferencim. Kryetari i partisë suaj, zoti Lumira Bexhiku, ka akuzuar vetëvendosin se po mundohet që të ketë vjedhje votave, po pikërisht në zgjedhjet e fundit parlamentare ka pasur brenda LDK-s pakënaqësi për manipulim, keqpërdorim të votave.